21 raste të kultivimit të bimve narkotike janë evidentuar gjatë këtij viti në qarkun e Lezhës. Nga këto, 15 janë parcelat kultivuara, ndërsa 6 raste janë rimbirjet parcelave të viteve të mëparshme. Në total, gjatë këtij viti, janë zgjuar 6310 rrënjë bimë narkotike, raporton policia e Lezhës. Ndrejtori i komisariatit të policisë në këtë qark, Skënder Hita, tha se kjo është një luftë që nuk i përket vetëm policisë vendore, por të gjithë shoqërisë dhe institucioneve. Prandaj kërkoi nga këta të fundit bashkëpunim për çdo rast që konstatojnë. Kjo është një luftë që si përket vetëm policisë mendoj. Kjo na përket gjithë shoqërisë. Por nëse do lëm vetëm dorë policisë, dhe ne do vinë ditë që do lodhemi. Pra na hiqni këtë bar që u takon dhe juve. Nuk kemi asnjë informacion apo asnjë rast tjetër nga shërbimi pyjor. Informacionet që kam të na sjellin deri më sot, të paktën në drejtorinë e policisë vendore Lezhë, asnjë informacion apo asnjë bashkëpunim s'ka ardhur nga institucionet e tjera. Edhe prefekti i Lezhës Eduard Ndreca ka kërkuar nga institucionet më shumë angazhim në luftën e përbashkët kundër kultivimit të lëndëve narkotika. Lufta e policisë së shtetit ka bërë që rastet të reduktohen në maksimum dhe sot Lezhë të jetë një nër qarqe që po shkon drejt pastrimit të hartës vetë për në lidhje me kultivimin e bimëve narkotike dhe ky është në fakt një lajm shumë i mirë për qarkun tonë, por është edhe një merit pikëspari drejtorisë policisë qarkut Lezhë të përgjigjen, të kontrollojnë, të evidentojnë paraqë sa mundën territorin e tyre, flas të kryesisht për bashkitë, por edhe për gjithë institucionet e tjera, cilat duhet të jenë sy hapur. Së fundmi, Lezhë renditet ndërqarqe që po shkon drejt pastrimit të hartës së saj nga kultivimi i bimëve narkotika.